Zoti McShane, faleminderit shumë që keni ndarë kohën me Radio Televizionin 21 sot. Kënaqësi të jem sot me ju në Kosovë. Thank you very much, Mr. McShane. Kosovo celebrates its 16th anniversary. Kosova kremton 16 vjetorin e shpalljes së pavarësisë në një situatë të komplikuar në botë, por edhe me telashet e saj të brendshme. Ju e keni të njohur gjendjen në Kosovë dhe përgjithsisht në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Nga perspektiva juaj, sa ka ndryshuar Kosovën ky 16 vjetor? How much has this 16th anniversary changed Kosovo? Look, it's rather sad. It was complicated in 2008. Është mjaft e trishtuar. Ishte e komplikuar në vitin 2008. E kam përcjell çfarë ka ndodhur dhe mendoj se pavarësia është shpallur më shpejt se sa unë do ta këshilloja. Në atë kohë Kosova po jepte shumë rëndësi vlerësimeve se SBA-ja do të ndihmonte në heqjen e barrës së rënd dhe të ndihmonte Kosovën që të arrinte çdo gjë që kërkonte: antarësimin në OKB, antarësimin në NATO, antarësimin në Bashkimin Evropian dhe në Këshillin e Evropës. Por unë mendoj se në Prishtinë nuk ju kushtua një vëmendje një gjëje tjetër, se amerikanët nuk vendosin se çfarë vendos Parisi, atë që vendos Gjermania, Madridi ose Roma, ose Brukseli vendos. Kosova nuk bëri shumë për të komunikuar dhe të ndërtoj marrëdhënie me fqinjt në Evropë. Unë jam pro-amerikan dhe respektoj kontributin që SBA-ja ka dhënë në udhëheqjen e Bill Clintonit, që të çliroj Kosovën nga sundimi tiranë-serb. Por Kosova është një vend i vogël evropian dhe duhet të mendonte më shumë në mënyrën europiane atëherë dhe më shumë në mënyrën europiane sot dhe pak më pak amerikane. I'm pro-American. I obviously respect fully the great contribution the United States paid under Bill Clinton to liberating Kosovo from Serb tyrannical rule, but Kosovo is a small European country and it should think more European then and more European today and perhaps a little less American. Por pa amerikanët asgjë nuk do të bëjë dhe asgjë nuk mund të bëhet. The Americans will say, for God's sake, and I'm in Washington, I was in Washington, I still have discussions. Amerikanët do të thonë, dhe unë isha në Washington. E vizitoj Washingtonin dhe kam pasur diskutime në Washington. Ata thonë ky është problem evropian. Zoti ndihmon ata që e ndihmojnë veten. Nuk e di nëse një shprehje e tillë ekziston në gjuhën shqipe. Prandaj takon Kosovës, dikur zoti Thaçi dhe tani zoti Kurti, që të ndërmarrin vendime të qarta dhe të mençura e mbi të gjitha të ndërtojnë marrëdhënie të mira me Parisin, Holandën, Stockholmin, në Londër pavarësisht Brexitit, natyrisht në Madrid dhe në Rom, ose me fqinjet në Evropë, në BE, siç janë Greqia, Rumania, Bullgaria, të ndërtoj marrëdhënie të mira me ta. Në vend se të thotë, ju lutem SBA, nëse mund ta bëni këtë punë për ne. Good relationships there. Instead of always say, please United States, will you do our work for us? So Mr. McShane, por zoti McShane, ju po më thoni se i keni parashikuar këto vështirësi për përmbylljen e shtetësisë Kosovës pas shpalljes së pavarësisë në vitin 2008 dhe kjo shtetësi ende nuk është përmbyllur. Exactly, it is crazy. I've written articles in so many papers, the big ones. Saktësisht, është çmenduri. Unë kam shkruar shumë artikuj në shumë gazeta, në ato të mëdha, si për shembull në Time të Londrës, Le Monde, El Pais dhe në Kafimirini, në Athinë, dhe kam thënë po këtë gjëra. Por çështja kryesore është, imagjinojeni që në vitin 1970, rreth 25 vjet pas përfundimit të luftës së dytë botërore, Parisi dhe Boni, Franca dhe Gjermania ta urrenin ende njëra tjetrën, të konfrontoheshin, të fajsonin ende njëra tjetrën, të insistonin që të përdornin valuta të ndryshme, do të ishte pa imagjinueshme. Dhe tani realisht ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Prishtinës dhe Beogradit, kjo është gjendja sot. I gjithë Ballkani Perëndimor vuan. Ka vende të tjera dhe po përmend Republikën Serbe dhe ne e dim agjendën nacionaliste dhe populiste të Serbisë. Por mendoj se më shumë presion duhet t'i bëhet natyrisht Serbisë, Vučićit tani, por edhe më herët liderëve të tjerë serb. Por kjo duhet të vijë, siç e thash, nga Parisi, Berlini ose Gjetiu. Tani për tani, Serbia po i dërgon disa armë përmes Bullgarisë në Kiev të Ukrainës për ta luftuar Putinin dhe Rusin. Pra për momentin asnjëherë mos kërkoni nga amerikanët që të bëjnë presion mbi asnjë vend që shihet ose mund të shihet se janë në anën e tyre. Amerikanët kanë listuar shumë vende të vogla që ndihmojnë ushtarakisht dhe tani zoti Vučić ishte mjaft i mençur duke i thënë zotit Putin dhe duke marrë sigurisht edhe miratimin e zotit Putin të dërgojnë pak municion në Kiev dhe kjo na bën si djem të mirë nga pikpamja e SBA-s. Zoti Kurti dhe Prishtina duhet ta kuptojnë politikën reale globale. Listing lots of small countries, not very important militarily, and right now Mr. Vučić has been clever enough
to say, I think probably telling Mr. Putin, getting Mr. Putin's approval, let's send a little bit of ammunition to Kiev, and that puts us as one of the good boys from the point of view of the United States. And Mr. Kurti, Pristina should understand that global realpolitik. Yeah, but I mean, the European Union në rregull. Por Bashkimi Evropian është i përqarë. Bashkimi Evropian nuk flet me një zë për Kosovën dhe edhe për Serbinë. A nuk mendoni se amerikanët është dashur dhe duhet jenë këtu për shkak të kësaj përqarjeje brenda Bashkimit Evropian, kur bëhet fjalë për Ballkanin Perëndimor dhe posaçërisht për Kosovën? Do you really want me to list all the important issues, geopolitical issues, European issues? Vërtet doni t'ju listoj të gjitha çështjet e rëndësishme gjeopolitike, çështjet europiane, kur europianët flasin me zëra të ndryshëm. Bashkimi Evropian nuk është një supershtet, pavarësisht se çfarë mendojnë britanikët për Evropën. Është një federat, një union, është një komunitet, 27 vende të ndryshme. Është përplot me histori të ndryshme mes tyre. Jetojnë në probleme me pakicë hungareze në Rumani dhe Slovaki për shembull. Shikoni problemet ndërmjet Gjermanisë dhe Francës për momentin, dhe ata po merren çështje të mëdha bankare aktualisht. Germany and France at the moment on handling big banking issues. So this is Pra, kjo kërkon zgjidhje dhe unë i kam bërë thirrje miqve dhe unë e konsideroj Hashim Thaqin mik prej shumë vitesh dhe ai tani po mbahet në Hag për të kënaqur një prokuror amerikan dhe unë e konsideroj Albin Kurtin mik edhe për shkak se jemi të një familjeje të ngjashme politike dhe i kam thënë vazhdimisht gjeni lobist të mirë, gjeni njerëz të mirë. Ju keni shpenzuar shumë para për disa amerikan të lobojnë që nuk mund të bëjnë shumë për ju. Bisedoni me njerëz në Evropë që mund të krijojnë më shumë atmosferë dhe të mbështesin Kosovën që të shkruajnë artikuj në gazeta. Talk to people in Europe who can create more atmosphere in support of Kosovo. Put articles in the papers. I mean, I write and I really do everything I can to Unë vetë bëj atë sa mundëm për ta shitur Kosovën dhe për këtë serbët më urrejnë. Dhe kjo është një urrejtje e vogël të cilën mund ta mbaj. Por as zoti Thaqi dhe as zoti Kurti nuk shfaqen interes në lobimin efektiv në Paris, në Londër, edhe pse asgjë nuk ndodh në Londër, por loboni në mënyrë të ndryshme, ndryshoni shtrirjen politike, dinamikën politike. Më duhet të them si një politikan evropian dhe unë jam futur në parlament më shumë se 30 vjet më parë si një parlamentar britanik, megjithse e shoh veten si një politikan evropian. Mendoj se qeveritë e Kosovës, zyrtarët dhe administrata asnjëherë nuk janë angazhuar në mënyrë të duhur me Evropën ose nuk kanë marrë këshilla nga miqtë e Kosovës që duan të ndihmojnë. I consider myself a European politician. I think that Kosovo government and officials and administration have never properly engaged with Europe or taken advice from friends of Kosovo who would like to help. Mr. McShane, Zoti McShane, marrëdhënia ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mbetet e vështirë përkundër një dialogu që nisi vite më parë. Nuk ka një përparim të dukshëm në marrëdhënien e tyre. Nga perspektiva juaj, a është ky dështim i lehtësuesit në këtë rast i Bashkimit Evropian që dështoi ta përfundonte, apo paqja ndërmjet dy shteteve është shumë e vështirë? To conclude this dialogue, or is the peace between the two countries so difficult? It's clearly difficult. I cited an English proverb. I don't know if it works in Albania, but we have. Është e qartë, unë do të citoj një proverb angleze, që nuk e di nëse përshtatet në gjuhën shqipe, por ne i themi, mund të sillni një kal tek uji, por nuk mund ta bëni që ta pi. Mund ta sillni të dashur në vallëzim, por nuk mund ta shtyni të vallëzoj. Dhe ajo që thuhet se serbët u ndjen të poshtruar në atë që ndodhi në vitin 1999 dhe 2000, dhe duket se nuk ka një mënyrë të duhur për ta tejkaluar këtë ndjenjë të poshtrimit. Një popull që ndjet i poshtruar bëhet defanziv, i zemruar, nervoz. That sense of humiliation, and a nation that feels humiliated becomes defensive, angry, cross, nervous. And here in, Por në Kosovë njerëzit zgjedhen në bazë të deklaratës së pavarësisë dhe kjo ka kuptim kur flet për audiencën në Kosovë, që do të gëzohen, por edhe shumë më e vështirë kur provon që të arrihet një zgjidhje. Dhe për mua pika kryesore është iridentizmi serb në Bosnjë dhe këtu në Kosovë. Kjo pamundësia që të mendohet në mënyrë kreative, sepse shumë njerëz kanë vuajtur nga kjo dhe po ashtu edhe serbët. A settlement. I think the main fault still for me is Serbian irredentism in Bosnia,
here obviously or with you in Kosovo, and this inability to think creatively because shumë nga miqtë e mi serb, njerëz të mençur nuk janë më në Serbi. Ata janë në kryeqendrat europiane apo edhe në Amerikë, duke punuar, duke bërë para, duke u bërë zyrtar të lartë në institucione publike. Ata duhet të ndërtojnë vendin e tyre. Unë do të dëshiroja që zoti Vučić veçanërisht ta kuptonte këtë, dhe unë do doja ndonjëherë me që ka miq shumë të mirë në Kosovë, shpresoj të mos e humbas ndonjë, të reflektojnë dhe të shohin shembuj të tjerë në historinë europiane, si e kemi bërë paqen në Irlandën e Veriut. Kjo ishte shumë më e vështirë, shumë më terroriste para më shumë se 20 viteve. Si e që katalonët dhe spanjollët të jetojnë në harmoni dhe së bashku. Ka shumë shembuj në historinë e re të Kosovës dhe ato duhet të studiohen, por mbi të gjitha qasjuni Evropës. What did we do there? How do we get Catalans and Spanish to live in harmony together? And a lot of examples from recent European history that could be studied, but above all, reach out to Europe. Mr. McShane, in one occasion, you have called... Me një rast e keni përshkruar zotin Vučić si një pasardhës të Putinit në Ballkan. Pra mentaliteti në Beograd nuk ka ndryshuar, me sa e kuptoj atë që thoni. So far, as I understand what you say. Yes, Mr. Putin's got his friends in Europe. He's got obviously Mr. Orban in Hungary. He had Po, zoti Putin ka miq të tij në Evropë. Natyrisht ka zotin Orban në Hungari, kishte Marine Le Pen në Francë, dhe kush e di ajo mund të kthehet prapë nëse i duhen parat nga zoti Putin për të bërë fushat si kandidate për president të Francës. Zoti Putin ka lider në vendin tim që të krijoj atë që quhet Londongrad, ta bëj Londrën zemrën e oligarkëve të Putinit në Evropë, që të mbrojë bankat e tyre, të mbrojë reputacionin e tyre. In Europe, protecting their banks, protecting their reputations, paying immense amounts of money to London lawyers, London bankiers, London public relations people, buying Chelsea Football Club, buying a newspaper. Të paguaj shumë para për avokatët e Londrës, bankierët e Londrës, njerëzit e marrëdhënieve me publikun, duke bler klubin futbollistik Chelsea, duke bler gazeta. Pra të gjitha këto luajnë lojën e zotit Putin, sepse shumë prej tyre janë të kënaqur që të marrin paratë e tij. Për zotin Vučić, unë nuk e di se çfarë avantazhi merr ai nga kjo, sepse sido që ta këpusni gjeografinë dhe historinë, Serbia dhe Beogradi, dhe Serbia është një vend i madh evropian dhe Beogradi kryeqytet evropian. Pra të gjithë njerëzit atje nuk kanë përparuar. Ne kemi parë probleme të ngjashme në Irlandën e Veriut, që janë të gatshëm të heqin dorë nga historia, megjithse ti thuash jo historisë është gjëja më e vështirë për një politikan. Serbia nuk i ka thënë ende jo historisë. They're ready to do business, they're very, very smart people, but they're held back. We saw the same problem in Northern Ireland by political leaders who aren't prepared to compromise, aren't prepared to give up history. Saying no to history is the hardest task in politics. Serbia has not yet said no to history. Right. But Mr. Vučić, we have seen what Serbia... Në rregull, por ne e pam se çfarë bëri Serbia e zotit Vučić në Banjsk në shtator të vitit kaluar. Britania e Madhe ishte në mesin e vendeve të para që ka paralajmëruar herët se po rriten tensionet për shkak të ndërhyrjes serbe. Apo shohim shenja të përplasjeve apo të konflikteve të reja në Ballkan dhe posaçërisht në Kosovë? In the Balkans and specifically in Kosovo. I hope not. I can't say nothing will happen. I remember in my political lifetime we had... Unë shpresoj se jo. Nuk mund të them se asgjë s'do të ndodhë. E mbaj në mend në kohën time kur jam marrë me politik, ne kishim porositë të ngjashme të këqija në Irlandën e Veriut. Dhe ira e ndërlidhur me politike nacionaliste katolike irlandeze u denoncua për terrorizëm, po atëse e denoncojmë sot Hamasin për terrorizëm në Gazë. Por pastaj njerëzit e Iras e kuptuan dëmin që po i bënin njerëzve të tyre dhe filluan të kërkojnë rrugë të kompromisit. And they started to find ways of compromise. And thank goodness we had a political leader, a real genius like Tony Blair, who understood... Faleminderit Zotit që kishim udhëheqës politik, genial, siç është Tony Blair, që e kuptuan se si të zgjasin dorën e kompromisit.
Dhe në fund, mbretëresha e ndjerë përfundimisht trëngoi duart me njeriun që 20 vjet më herët vriste ushtarët tanë apo kryenin krime terroriste në Angli. Kjo besojmë se nuk do të ndodhë sërish, por kërkoj një imagjinat të madhe leadershipi. Nëse do t'isha në politike në Kosovës, nuk do të investoja shumë në faktin nëse njerëzit tregojnë në euro, dollar, dinar, monedha të arit për një pako të cigareve. Është vetëm valutë, mund të shkëmbehet dhe nuk mund të thuhet se identiteti varet nga lloji parave që përdoren. People trade in euros, dollars, dinars, rubles, gold coins, or packets of cigarettes. I mean, it's all a currency, it's all an exchange. And to say an identity hangs or falls by what money you use. Yeah, you have already touched one of the very Ju e preket një çështje më të diskutueshme në Kosovën e sotme dhe ka të bëjë me ndalimin e përdorimit të dinarit serb në Kosovë. Kjo u bë një çështje e madhe dhe marrëdhënia ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara e Bashkimit Evropian u lëkund për shkak të kësaj. And the relationship between Kosovo and the United States and the European Union are a bit in a strange way. Ka vështirësi dhe Kosova thotë se po I përmbahet kushtetutës dhe ligjit. Si e shihni tani këtë moment? A duhet Kosova t'i përmbahet këtij vendimi apo jo? Should Kosovo stick to this decision or not? Very simply, long before you and I were born, or Mr. Vučić or Mr. Kurti, Kosovo and Serbia were part of the Roman Empire. Shumë e thjesht, shumë kohë përpara se ju dhe unë apo zoti Vučić e zoti Kurti kemi lindur, Kosova dhe Serbia ishin pjesë e perandorisë romake. Ju e mbani mend perandorinë romake? Sigurisht që po. Ka një thënie të rëndësishme në Romë. Paraja nuk çel. Pra nëse ju bëni para, bleni ose shisni mallra me to, a ka shumë rëndësi, siç e thash qofshin dollar apo dinar, euro apo pound anglez, kjo nuk ka shumë kuptim për mua. Kur insistoni se vetëm kushtetuta vendos se çfarë parash të përdoren, më vjen keq, por paraja është diçka e ndryshueshme dhe kalon përmes gishtave tuaj. Prandaj ndaloni të krijoni telashe tani. Fungible. It goes through your fingers like that. And just stop having that row. I mean, if Serbs want to waste their own money in exchange cost rates with banks who always charge a lot of money. Nëse serbët duan të humbasin paratë e tyre, duke shkëmbyer me kurset bankare që ju marrin shumë para, kur nuk përdorin një valutë vetme të një vendi, kjo është dëshpëruese. Zoti Vučić dëshiron që të shpenzojë dinarët e taksapaguesve të tij për serbët dhe organizatat e tyre në Kosovën e Veriut, në vend se të përqendrohet në çështje të rëndësishme. Dhe jo vetëm Kosova, por edhe Maqedonia e Veriut, Shqipëria dhe vendet e tjera të Ballkanit meritojnë të jenë në Bashkimin Evropian dhe gjithë ky mentalitet I pakuptueshëm po I mban ata peng. And all of this West Balkan mentality is holding them back and frankly the long rule of British power is always to be friends with the most Britania e Madhe gjithnjë provon të jetë mike me të gjithë. Ne duam të jemi miq me Francën dhe me SBA-n. Ne mund të mos pajtohemi për të gjitha, por mund të ndjehemi të shqetësuar me ndonjë veprim, por ne nuk përplasemi. Prandaj është me rëndësi që të ketë investime në Kosovë, dhe është e jashtëzakonshme që është hapur mundësia e shëngenit për qytetarët e Kosovës dhe duhet gjetur mënyra të tjera për të zhvilluar një ekonomi të turizmit, që është shumë e rëndësishme në botë sot, të zhvillohet një ekonomi mjekësore dhe të inkurajohen qytetarët e Kosovës që të përmirësojnë kualifikimet e tyre, që të tërheqin para nga bota e sotme, që po ndryshon shpejt. Encouraging the citizens of Kosovo to improve their qualifications and be able to extract the maximum amount of money from today's very quickly changing world. May I ask you, the debates have been increasing, especially with the request from the international community to establish Leonid ju pyes, ka një kërkesë nga Bashkia Ndërkombëtare për themelimin e një asociacioni të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Prishtina ka hezitimet e saj dhe nuk do një autonomi më të gjerë për serbët e Kosovës. Një draft statuti I asociacionit është në tavolinë, u hartua nga Bashkimi Evropian. Si e shihni këtë zhvillim? Beogradi kërkon më shumë fuqi ekzekutive për serbët në Kosovë. Powers for the Serbs in Kosovo. We have the right of oversight, if you like.
in many European countries where minorities... Ne kemi të drejtën e mbikëqyrjes nëse doni në shumë vendet e Evropës ku pakica jeton në një vend fqinj. Le të marrim edhe shembullin britanik. Tani një marrëdhënie ndërmjet Skocisë dhe Anglisë është shumë e tensionuar. Nga ana e nënësime, unë vi nga një familje irlandeze dhe marrëdhënia ndërmjet Anglisë dhe Irlandës tani është jashtëzakonisht e mirë. Por deri para 20 vjetëve, kur Tony Blair nënshkroi marrëveshjen e paqes së quajtur e premtja e mirë, situata ishte shumë e tensionuar që shkonte deri në një konflikt të hapur, konflikt fetar, konflikt ushtarak, konflikt gueril dhe gjysmë terrorist. So I understand the nervousness about creating a Republika Srpska. Unë e kuptoj frikën për krijimin e një Republike Serbe në Kosovë, por unë nuk mendoj se ka mjaft serb që e mbështesin këtë. Unë kam qenë në shumë qytete të Kosovës, qoftë të pakicat serbe apo manastiret serbe janë të mbrojtura nga banorët lokal, janë të respektuar dhe po kryhen punë normale. Ka një problem të veçantë në veri të Kosovës dhe thash. A particular problem in the north, I accept that, but that doesn't mean that because these municipalities can come and have a meeting. Por kjo nuk do të thotë se këto komunat që mund të takohen dhe zakonisht takimet komunale janë të mërzitshme, si çdo kund në botë, këto komuna mund të takohen, të flasin dhe të ankohen, por në fund të fundit askush nuk do të ndryshojë kufijtë e Kosovës të përcaktuar më 1999. Settled after 1990, after 1999, 2000. And sometimes you have to give a bit to win a lot more. Pra ndonjëherë duhet t'i japësh pak më shumë. E di se provokimet janë irrituese dhe e di se nuk është shumë e lehtë nëse je politikan në Kosovë dhe ata do të thonë se nuk mund t'i lejojmë serbët të takohen dhe kjo është e papranueshme brenda Kosovës, por le të pyetemi, a është kështu vërtet? Nuk jam i sigurt. Këshilla ime do të jetë që të kthejnë faqen tjetër, konsensusi, kompromisi, i dhënë edhe merr. Just consensus, compromise, give and take. Zoti McShane, faleminderit shumë që ishit me mua sot në radio televizionin 21. Albert, faleminderit gjithashtu.